8 maj, dita botërore e talasemisë, e gjen Shqipërinë me rreth 600 persona me sëmundje të gjakut, të cilët që fëmijë kanë nevojë të furnizohen vazhdimisht me gjak, edhe pse dhuruesit vullnetar janë të pranishëm. Numri i tyre nuk arrin të plotësojë nevojat. Sipas Blerta Ndrekaj, koordinatore kombëtare e dhurimit të gjakut pranë kryqit të kuq shqiptar, dhurimet vullnetare plotësojnë rreth 30% të nevojave. Nga për llogaritjet rezulton se në vendin ton ka 20 dhurues për 1000 banor, ndryshe nga vendet e tjera që janë 40 të tillë për 1000 banor. Shifra e pacientëve me talasemi është 600 në të gjithë Shqipërinë. Çdo 2 javë duhet të marrë një si gjaku. Durimet vullnetare në vendin tonë arrin rreth 25 deri në 30% të nevojave për pacient të tjerë që kanë nevojë të hospitalizohet dhe sigurohet në bazë të durimeve familjare. Janë në vendet e tjera 40 dhurues për çdo 1000 banor, po në vendin tonë sa është ky numër? Ky numër është tek 20, rreth 20 për 1000 banor. Lushnja është vendi me numrin më të lartë të prekurve nga sëmundjet e gjakut. 130 fëmijë janë në zonën e Lushnjës. Një defekt në qelizën e kuqe të gjakut, në zinxhiret e hemoglobinës, ka sjellë këtë patologji e cila është gjenetike dhe transmetohet nga prindrit te fëmia. Sëmundjet e ndryshme, fatkeqësitë natyrore dhe ato të shkaktuara nga njeriu kanë shtuar rastet e njerëzve në nevojë, ndaj presidenti i kryqit të kuq shqiptar Yllja Lushi përcolli mesazhin për t'u ardhur atyre në ndihmë. Ndihmoni njerëzit në nevojë. Nuk arrin shoqëria njerëzore që të përmbush nevojat që kanë njerëzit, kanë nevojë në çdo moment. Nuk dihet kur kemi përmbytje, nuk dihet kur kemi tërmet, nuk dihet kur i shëmbet shtëpia dikujt apo i digjet. Të gjithë duhet kontribuojmë sepse kështu do të kemi një shoqëri me të vërtetë me vlera humane. 8 maj shënon gjithashtu ditën botërore të kryqit të kuq dhe gjysmëhën ose kuqe, që shërben si kujtesë për të mbajtur gjallë flakën e humanizmit. Në kuadër të kësaj dite u zhvillua edhe ekspozita Fëmijët dhe Kryqi i Kuq, ku vlerësuan pjesëmarrësit dhe u përcollën mesazhe motivuese e sensibilizuese për humanizmin.